Familja Lala në zonën e Ishkënetës në lagjen numër 17 të qytetit humbi 8 antarë si pasojë tërmetit të 26 nëntorit 2019. Një vit më pas, trualli ku ngrihej shtëpia tyre ka mbetur i shkret. Në atë tokë, asnjë nga antarët e tjerë të familjes nuk duan të ndërtojnë më. Blerim Lala humbi në tragjedi dy vëllezërit dhe familjet e tyre, midis të cilve edhe 4 fëmijë. Vit i trishtë që nuk mund të harrohet, thot ai. Nuk ka fjalë. Janë vëllezërit e mi, kam pas shpinë, niprit. Juve ku ndodheshe kur ndodhe tragedia? Unë ndodheshe në Itali. Si e përjetuat njoftimin? Njoftimin? Si më shpakej. Më ka marrë vëllau. Si ka qenë këtë vit për familjen Lala, si vëgjen? Viti trisht. Viti trisht. Shperion, i shala, mundohme të harrojmë, për nuk të harrojmë, mas njerë. Këtë si s'ki vit. Kemi kujtime shumë të hidra, për shumë të vim këtu. Kujtojmë zhërgjot të fëmijëve, ku dhe dalim? Dhe dalim të shohim shkollën e fëmijëve. Si është gjëndja në mbijetuarit, vetë nga gjëna shëndetësorë, është shumë i, po, ka trauma, për shumë psikologjike ka. Nga gjëndja shëndetësorë është shumë. Ka rëfluar diçka për ne nuk e kemi nga spuna si e, edhe në si familjar. Kja e rinë me mua në Itali, por nuk e kujtojmë atë që ka jetu aty më rrëndë. Mundohme mu si e përmendim asë e. Si pasoj të tërmetit të fund në torë 2019 në familjen Lala ndërruan njetë, Sadete Lala, nëna e tredjemve, Ilir Lala, ishte i paralizuar prej vitesh, është ndjeri pa jetë i birë i Sadetes, Griselda Lala, Marieta Lala, Emilio Lala, Amelia Lala, binjakët Dionis dhe Dionisa Lala, fëmijët e Marieta Lalës.